Kemi një mysafir special nga Gjermania, është Ylli, në shkëlqim i ekipit më të madh Bayern Muni. Ai si vjet ka debutuar edhe në ekipin e parë të Bayern në Bundesliga. Futbolisti nga Kosova, Leon Dajaku, është me ne sonte. Përshëndetje Leon, mirë se vjen në Sports Show. Përshëndetje, faleminderit për thirrjen. Është kënaqësi një futbollist me kaq shumë potencial ta kemi në një intervistë ekskluzive sonte në Sports Show. Si e ke kaluar këtë sezon me ekipin e dytë, po ashtu edhe dy ndeshje me ekipin e parë të Bayern Muni? E kam kaluar shumë mirë, me të thënë drejtë. Kam pas një kohë shumë e gjatë, të kohën e para sezon. Besoj se për të parën sezon më kohën për mu shumë mirë. Kam luajtë por ekipi i parë dy herë edhe me ekipin dytë që kanë nxënë vendin e parë. Edhe unë për vete kam shumë minimum me gollin e mbrëm, kështu se u kanë sezon shumë i mirë për mua. Leon, për ata që nuk e din, na tregu të lutem si keni arrit deri te Bayern dhe si e nisët karrierën si futbollist? Po jo, tregoj. Ja kam pas nisë me 4 vjetë me lujtë topë, lujtë kështu më banjesë, më ka të zekë mama, i bajshat qëropat bashke, më në ishle me dhonë golla, dhe sa më kam pas qitë në venin ku jam pas lindë, në Vajbligenin kam pas lindë, po kina pas banu në Rometshausen thiret, atje ja kam pas nisë me lujtë topë, i kam pas 4 vjetë dhe 11. Pia tjetët kam pas shku tani në Vajbligen ku kam pas lindë, atje janë konë dy ekipe, ekipi porë e ekipi dytë, atërës unë kam pas marë në ekipin e porë, kështu se janë konë i vogële, që shme thonë, nërë u konë kështu su morën, bre, pëse su morën, amo u konë një trenerë, u konë shqiptorë, bashkim Karameta, i thiret emri, unë ka pas një mu shumë, ati lëndëroj shumë punë ati edhe e ka marë qëtë, ven ku jam që tash, pia tjetit unë ka pas po tani ham Hoffenheimi edhe Stuttgarti, po atë e o konë shumë lartë me shku në Hoffenheim, puna shkollës, se atë e jam konë alon shkollës, ka pas pos banesa me banu atje, kështu se jam pas ullë me familjen tem, e kam pas thonë ka u ma mirë për muaj, në konë shpesoj se Stuttgarti u konë ma mirë. Atje kam pas lujt 5 jetë, pi u 14 dhe i nu 19, edhe atë kam luajt dyherë te profat, njëherë kundër Wolfsburgit, edhe njëherë kundër Gladbachit, tani kundër Wolfsburgit. U kon kënaqësi edhe për familjen tem, krejt familjen edhe për mu, ku ja kam nise, ku kam luajt tani, e pia tjetë, tash si një vjetë jam në Mënhen. Në përshuaj pak kalimin tënë nga Stuttgart në Bayern Muni? Me qështë të regove, me U14 ja kam pas njës me lujtë aty, pojntën e u konë njërë me hisë, u konë një sezon shumë i mirë, të unë ja kam pas njës me shku të njët në 16, kam pas të njën shumë mirë, a e unë thëj ka banis që ata shka din ti me bo, me topin e mëno një konë një, i kam pas opë në 16 disa gola, e tani në 19 ku ja kina njës, më dohë këtë i kam pas një 15 gola në 10 loj e pia tishtë tani vishë kam shku të hypë të nejtë. E kam posë edhe trenjenë shumë të mjë se më ka pas një mu. Tani kam lujtë unë 7 majtë e unë kanë marë për me lujtë me një vjetë matë majtë, në nano majtë, edhe aty kam mujtë me dhonë të gola. E tani ka pas orë Korkuti, të ata kam lujtë parë në herë, kam trenjohë të profatë. Markus Vajnci e ka pos emrin aje trenje ku më ka pas lon me lujt por njerë ku nga Gladbachit. Ajo u konë një moment se kurs muna me harru. U konë në promje në 8-30 loja shikus, plot shikus. Okej, Leona po më të gjënë? Po. Keni pasur një sezon fantastik me Bavarezët. Keni zhulluar dyndeshe me ekipin e parë, si që përmendëm. Cila ka qenë djenja kur këtë debutu në ndeshjen e parë me Bayernin në Bundesliga? Ndeshja parë u konë kuna Wolfsburgit, ku kam lujtë po në herë për Bayernin. Po. Si ka qenë djenja? Oni djenë kus asë mund është me përshkru. Hena tjenë stadionin një, e besoj se stadionin një maj mirë për tonëve, janë
tëllët mi shikus, tash për e mënoni, në 18 i kam posë alo, 18 vjeqori ishe tëllët mi shikus, o kon në e të ka pashku zema, të rejka, amo tani ku kam him fush, o kon janë kon emocionet ku kam dosh tani me lujt, amo su kon ku e gjatë shumë ujta me lujt, amo u kon një moment shumë i bukur për mu. Leon, këtë sezon gjitha garat me ekipin e parë dhe të dytin të Bayernit i keni 33 paraqitje, 6 gola dhe 5 asistime. Sa jeni i kënaqur me gjitha këto paraqitje tuaja? Tash, tani të mundesh me shku, mundet më konë edhe ma mirë, aber e besoj se për të parë në sezon u konë një, u konë kua e mirë, se jam konë edhe shpeshte ekipi i parë, kështu se i kam falit edhe do loja poshtë. E besoj se u konë për mu, se kam orë Pishtut Gordit, u konë një ndryshim i malë Pishtut Gordit në menen, e besoj se u konë sezon i mirë. Amo, ko potencial alo, ma shumë. Në Gjermani ju kanë vlerësuar shumë, sa është i kënaqur me ju stafi teknik, shtabi teknik i ekipit, e në veçanti trajneri Flick? Tash, e besoj se janë të kënaqur me mua, po du me lëvdu vetën, apo e besoj se janë të kënaqur me mua. Unë e mundohen në çdo trening, në çdo luaj mi hap 100%, për mua s'me mujt me thonë se si kam hap, amo tani a janë të kënaqur, duhet me më tregu ata. Pa tjetër. Keni luajtur në shumë pozita në sulm, Leon, por pozita juaj natyrale është sulmuesi i djathtë. Dëshironi më së shumë të luani në këtë pozit, apo diku tjetër? Kam luajtur shumë pozicione, kjo është korrekt, amo për mu pozicioni o sulmues në shmajt o djathtë. Këto janë pozicionet që i shpresoj unë. E përmende, në thesë që duhet trajnerët me vlerësu paraqitjen tuaj, po është një fakt që ata kanë vlerësu paraqitjen të ndë shumë mirë, pasi keni zhvilluar 33 ndeshje si vjetë, e jeni vetëm 19 vjeqarë, 33 ndeshje, ta ruash tempon edhe nivellin e Bundesligës, pa tjetër që nuk është e letë. Sa është e vështirë në realitet të mbash tempon edhe një aktivitetin fizik dhe këtë presion për të luajtur në Bundesliga? Oshtë, këtë hinë, këtë lunë me manshofta se i ki lëtojt në vjetë tu, o tjetër fizik e tempo që shka lunë të profat, o kretit këtu luj me lëtojt matë mirët në botë. Mos më koni koncentrum që do trening 100% edhe me kry edhe në lojë, së mundësh me trenerot me ta, se ata kanë qef me lujtë në trening 100% për më konë trening mija, më konë me shku trening e mija, kështu se është zorë, amo une pëdu me lujtë në herë shumë ne, kështu se edhe disqysh o zorë, amo o më shpreson, se dikur këtë jam krejt nejtë, muna me thonë ej, e kam bo krejt mija. Leon, kanë qarkulluar lojme se do të mund kalosh si huazim në kampionatin holandez apo zvicran. Të lutem në thuaj që ka të re në këtë drejtim? Tash, e besoj se ko interese, amo une mundua në punën te me bo mirë, e shka bo në nërë top e ban menedjeri jem. Une e qyri tani shka bojt. Dëshira juaj të qëndroni në Bundesliga apo të ndroni kampionat? Bundesliga e mirë, amo nuk tham ju për kampionat në kontinent tjetër. Dëshiron me lujt? Me lujt. Sakt. Flasim pak për familjen, me kënd jeton, kush është familja juaj? Unë e kam jetu desh tash me familjen teme, babi e ka emrin Gazmen Dajoku, momi Blerta Dajoku, me dy vllaznit, Arlen Dajoku e Noel Dajoku. Këtu në Shtutgart kam banu me ta bashk, ta se një vjetë banoj në Mënhen vetëm. Amo prindit e mi vinë shpesh atje, unë shojnë, gjdo luaj, a unë e vi knej, ka të kam ko. Edhe gjyshja banoj nga të mje këtu në Shtutgart, qëto se jena krejt bashk. Perfekt, vëzre ta luajnë futbol? I voglir e kam qitën, e kena qitën top, në ekipin ku ja kam pas njës one, i mesmi do në më bo punktorë. Këngëtor? I ka qitë dy video në YouTube, në Spotify, e gjithë ka. Perfekt. A ka njës me pa sukses vlau me muzikë, që ashtu që ke sukses ti me futbol, a është e ndëherët?
Tash ajo në fillim, çdo fillim o pak i zor shumë, ama shpresoj se edhe ai do të ban rrugën e vet. Po i vogli është më i mirë se ti në futboll. Ai vogli thot tani a du më bon, mam ka më bo më i mirë se Leoni. Tash ta shohim. Pas ka ambicie. Leon, a mirësh me ndonjë aktivitet tjetër përveç futbollit, ndonjë hobi ose profesion tjetër? Po, po, në ku isha i vogël, lojsha ka herë tenis ose me shok, dalëshim, lojshim basketbol, a mo tash jam pak maj vjetë, tash s'po kam asë ma shumë kohë me bo hobi tjera, shto se vish fokus në top. A vjen shpesh Kosovë? Në Kosovë, s'm ka ro me o shpesh vjetë jena kohë me babin e... Bobin bashk, u kom përshim shumë i bukur, amo tash edhe puna koronës nuk smujtëm me orë mo. Edhe pse nuk e ardhë në Kosovë, Leon, po besoj që nuk t'ka nik, pa i pa ndeshjet e kombëtarës të Kosovës në futbol, qyshe përshkrun kombëtarën ton, a është në rrug të drejt, suksesi, a i ke prit këtë sukses të Kosovarve, apo jo? Loj, unë e qyrit. A luj për ta, as luj unë i qyri që do luj, edhe onë i manshof me shumë potencial. E kam besu se në rëshqiptojt jena gjithka. Ka erë thujnë se jena popër i vogël, a mona jena gjithka, e një kena potencial shumë të fort, e besoj se kena me shkush shumë larkë. Leon, ju keni luajtur dhe vazhdonit luani për gjeneratet e rejat kombëtare së Gjermanisë. A keni vendosur, a do të luani për Gjermaninë apo për Kosovën? Këta se kam vendosë, unë e qëtash për qëtash lujtë të Gjermania, e shka e bjen kua e qyrim tani. Amo, unë e qdo luj e qyri. Edhe jena shumë krenor se dhe i qëtash kina jetë s'ka shmi e Kosova. A beson se Kosova do të kualifikohet në Evropian, me që ke bri me i pa thuaj se gjitha ndeshjet e Kosovës? Po, e besoj. Se qysh thash kena shumë potenciale, e besoj se nese lujna qështu shish kena lujt e tje, kena me hi. Leon, shumë tifos Dardanju dëshirojnë të Kosova, sa do t'ja pësht një fjali motivuset faktën, që se ata po presin fakt? Ne, jam shumë krenor se Dardan kanë qef me mpohet të Kosova. Unë nuk tham jo, si dihet ku është ka bëhet, amo njëherë për njëherë jam të Gjermania e mundona kështu më rritë shumë, amo nuk tham jo se së du me lujtë për Kosovën. Jam shumë kënoj se Dadan kanë qef me po atje, ta shrojmë. Emocion kërë luan Kosova dhe ki kontakt me futbolistët e Kosovës? I kam, s'kam shumë kontakt, amo... Do lujtorë se lujnë i shohë dhe këto, në Albert Bunjakun ku ka lujtë e Kosova, lujnë në tretën ligë. Me ta kam kontakt, amo ta shumë kontakt so aty. Okay, Leon. Amo nështë ta bjenë kontakti në jërë. Hajde ta shohim, po shpresojmë që do të jenë kontakt edhe po shpresojmë të të shohim të Kosova, pa tjetër që ne duam ti të vish dhe ti thuash po Kosovës, por shpresojmë që kjo të ndodhë sa më shpejt. Leon, nëse këtë ditë shka me shtu për fund? Për fund, shumë faleminderit për ftesë, për ftesë, unë shumë jam kënorë puna, se edhe nëse s'lujtë e Kosova, Dardan janë mas me, faleminderit shumë. Leon, faleminderit shumë, dëshirojmë shëndet dhe shumë suksese, kudo që ti vendos të luash. Faleminderit shumë. Leon, faleminderit shumë, përshëndesim.